Kjo ishte pra drama e familjes Ivanaj, drama e cila përfundoi, për fat mirë, duhet thëmë për fat mirë, se në atë lloj regjimi të ishe hero, apo të ishe tratar, ishte çështje sekondash dhe centimetrash. Por të flasim pak për thelbin e ngjarjes. Përse ndodhi ai incident i cili mund të ishte kthyer dhe një përplasje ushtarake mes të dy vendeve, mes Jugosllavisë dhe Shqipërisë. Çfarë ndodhi në atë kuadrat 31-34, diku në veri perëndim të portit Shëngjinit, në vijën kufitare, detare, mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë? Pse u sulmua një peshkareç civile shqiptare dhe më pas u godit dhe me armë? Ju e ndoqët në një pjesë të temi reportajës përgatitur nga Ferdinand Vishi, ishte dhe intervista me kapitenin Artur Meçollari, ish komandant i flotës detare dhe një nga njerëzit, një nga aspektet më të njohur të çështjeve detare, përfshirë dhe temi marrëveshjen apo mos marrëveshjen që ne kemi me Greqinë për vijën kufitare detare. Sot me Meçollari kam me mua sonde për të aseruar diçka më shumë për këtë ngjarje. Mirëmbrëma kapiten, kënaqësi që ju kemi në ABC sonte. Cilat ishin motivet e asaj ati incidenti, le temi, përse Jugoslavët sulmuan një anije shqiptare që ishte dukshëm civile dhe e parë matosë? Edhe sikur le të themi nëse ajo mund të kishte shkelur vijën kufitare. Në përgjithësi kundërshti detare, ku nuk zgjidhen me marrëveshje ose përpara se zgjidhen me marrëveshje, zgjidhen nëpërmjet precedentëve në teren. Mund të ja për rastin, pra krijojnë precedent në teren për të dhënë mesazhin që këtu ka një problem. Këtu ka një problem. Mund të marr rastin për shembull, Shqipëria e zgjeroi gjerësinë territorial 15 milje detare në kundërshtim me drejtë ndërkombëtare, kur u miratua konventa, shtetet e bashkuarat e Amerikës në ndronin periodikisht 12.5 milje deri sa e detyruan qeverin shqiptare dhe me një not proteste në vitin 90 të ndryshon të gjërësin e detit territorial. Pra, gjithmonë në përmjet precedent me në teren, kryoni një situatë të tilë që palet të arin të futen në negociata ose të triqen nga pozicioni tyre. Dhe rasti pra ju thoni që ka pasur një arsye, ka pasur një çështje të hapur, të diskutueshme mes dy vendeve për atë temi territor detar. Fillon nga fundi i viteve 60. Ose krijimi i ishullit pa emër në derdhjen e lumit Buna krijoi një precedent për ose për arritjen e një marrëveshje mbi vin delimituse detit territorial. Shqipëria në fakt dhe Jugoslavia kanë një vit delimituse, por kjo është... Shqipëria biti 1927. Por, vija delimituse në atë ko përfshin deri në 3 milje, sepse aq ishte gjërësia detit territorial. Mbas viteve 60, në fund të viteve 60, kemi konventin e parë të Montego Bay që e qoj gjërësin e detit territorial në 12 milje detare. Pra do të thotë, ose do të zbatohet 1927-a që ne umbasim shumë, ose do të zbatohen parimet e 58-ës dhe më pas të 82-shit në lidhje me këtë çështje. Pra, ngjarja është e 75-ës, pra ju do të thoni që Jugoslavët tentuan të japin një sinjal që tashmë vija detare jona ishte pak Mbas krimit të ishullit pa emër, u ngrit një komision dy palësh për përcaktim e vitit delimituese. Palët shqiptare bëri një gabim teknik në këtë komision, duke e marrë marrëveshjen e 27-ës dhe duke e shtrirë deri në 12 milje detare. Kjo krijon një humbje për Shqipërinë rreth 128 km2. Dhe më pas palët shqiptare u troq nga marrëveshja. Kështu që jemi në kushtet që palët jugoslave tani ishte krijoi një lloj, donte të krijonte një precedent që të arrinin përsëri në marrëveshjen e vitit 57 që u bë në fund viteve 60 është bërë, pra që të arrinte pikërisht objektivin e saj. Konventa më saktë 57 se e pra, Montego Bay. Pra, që të arrinte objektivin e saj që i gjithë deti territorial midis dy vende via delimituese të ndahej sipas marrëveshjes të 27-s. Dhe pikërisht ngjarja e Fran Ivanajt, e peshkatores Ismail Mustafa, ka ndodhur në kufirin e në kufi të vijës delimituese të vitit 1927. Pra, ju po thoni që sulmi nga anë e Jugoslavisë u bë me pretendimin se peshkareqët shqiptare
si pas konventës 57-ës, si pas marveshje së njës, protokollit i 27-ës, ishte në ujrat teritoriale të Jugoslavis. Por në fakt, në pas, Komisionet dy palqe verifikuan që ajo ishte në kufi, po pak brënda kufi detit teritorial shqiptar. Pra ata këshin bërë një gabim në përlogaritje, sepse nuk ishte plotësisht në vi, as pak brënda ujrave Jugoslavë, po ishte pak brënda ujrave shqiptare. Pra, në pra mënyrë... ishin ata brënda ujrave tona? Po, dhe si pas protokollit 27. Pra edhe si pas protokollit 27, sërisht ata ishin pra, në shkeli. Në çdo rrethan që mund të ameri si protokollit 27-ës, apo një vijë imaginare si pas protokollit 58-ës, ajo ishte në ujra shqiptare. Ky ishte gabimi që këshin bërë Jugoslavët në përlogaritin e koordinatave ndoshta të goditjes së peshkatorës. Më, ka patur negociata para se ndodhi kjo ngjarje, se po plasim për ngjarje 27-5. Ka pasur kur lindi, kur u shfaq ishulli pa emër, një ishull i dytë, sepse deri në vitin 57 ka qenë vetëm ishulli Franz Josefit, i cili është dukur sot, u shfaq ishulli i dytë që u quajt ishulli pa emër dhe kjo bëri që të lini të filloni negociatat midis dy vende. Negociatat u ndërpren, mbas asaj nuk kaluan në qeveri dhe në parlament, sepse ne bëm një gabim teknik në njojen e plot të protokollit 27-ës, atere duke ndërpren negociatat, Jugoslavët në përmjet veprime e tila kërkon të kryen precedent për të ullur në negociata për sëri. Me gjitha të, ajo që të bëm për shtypje, kapiten është fakti që pala shqiptarë spagu nga dëshmitë, temi e marinëve shqiptarë që kanë qënë në katë Silurus, kanë marrë një urdhë në moment fundit direkt nga Mehmet Sheu, e nga thënë, mos godisni. Sepse kjo do të ndërlikon të akoma më shumë situatën. Futja në luftim, ose në goditje e dy anive ushtarake, kuptohet që bënë për precedent më të rëndë se sa goditje e një peshkatore, dhe kjo mund të përçonte në përshkallëzim një situatës. Qeveria shqiptare nuk ishte interes, as qeveria Jugoslave nuk ishte interes për hyrje në një konflikt ushtarak, por kjo do të çonte në një përçonte. Po ama e godiri peshkarejtë shqiptare. Dakor, peshkarejtë. Dhe si që pamë dhe nga dokumentari, nuk bëjtë fjallë për pretat vogla. Por peshkatoria, kuptohet, nuk isha një ushtarake, e cila mund të reagoj. Goditja me një, me thënë, përdorimi një anije ushtarake, natyrisht do të përshkallëzonte situatën midis dy vendeve dhe kuptohet që qeveria dhe të paktën në atë kohë, sipas dëshmitarëve, thuhet që Mehmet Sheu ka marrë urdhën nga Enver Hoxha që të mos goditet. Po në fakt edhe në themin e intervistën e marrë nga Ferdinand Devishi ndaj ish ushtarakut që drejtonte anijen dhe ai citon Mehmet Sheun duke thënë që do më mbaje dorën se duhet të flas me komandantin. Kjo do të ishte një gabim në atë moment, sepse do të përshkallëzonte shumë situatën, nuk do të krijonte një zgjidhje. Zgjidhja erdhi mbrapa nëpërmjet bisedimit. Cila që zgjidhja? Pra pati bisedime më pas? Po, ka pas bisedime, u ngrit komision dy palësh për verifikimin e situatës dhe në fund u provua dhe pala Jugoslave e pranoi që peshkatoria kishte qenë në ujrat shqiptare. Sepse... Pati të ndëshkuar nga ngjarja? Nuk e dini se pati, por në teren, deri në vendin e ngjarjes, ka qenë dhe një përfaqësues i ambasadës Jugoslave. Dhe është gjendur vendodhja shpërcaktuar në përmjet tratës, e cila ngeli në fund detit. Pra, peshkatoria për para si largoj, preu tratën, dhe vendodhja tratës përcaktoj dhe vendodhja ku kështë ndodhë ngjarja. E preu tratën me idejnë që të largoj, por... Në mënyrin koshente, la provën e krimit të... Trata të regoj vëndin ku kështë ndodhë në gjarja. Dhe gjarja kështë ndodhë në ujra shqiptare dhe si pas protokollit të 27-ës. Kjo ishte arsyeja që ata përfundim e pranuan që ishte një gabim. Ndërkohë, kapiten, ne vazhdojmë ta kemi këtë linjë detare ende temit pa përcaktuar midis marrëveshjeve të 27-ës dhe 58-ës? Është pa përcaktuar akoma dhe sot është një zonë e kontestuar, me thënë zona midis, që t'jem korek, protokolli 27-ës jep një vijë me peleng 209 grad, kurse si pas protokollit, si pas marveshjes Montego Bay, duhet jetë një vijë me pelengun 330 grad, që kryoj një diferencë rreth 21 grad, dhe këj 21 grad, dhe në distancën 12 mili, kryoj një si përfaqe 128 km katëror. Pra, kjo do të thotë që kjo zonë, ky trekënç është ende i pa përcaktuar midis dy vendeve. Po që teorikisht na përket ne?
Jo, kjo do të varet nga lloji i bisedimit. Pse? Sepse në fakt nuk mund të neglizhohet kategorikisht protokolli 27-s, pasi ai ishte bërë në një kohë të caktuar, kur gjerësia e detit ishte 12 milje, kur ishte 3 milje më fal dhe e pa kodifikuar, por ishte pranoi 3 milje. Dhe sot kemi konventin e Montego Bay, që është deri në 12 milje. Pra duhet gjetur një zgjidhje e pranueshme për të dyja këto lloj konventash dhe është e mundur që të gjendet. Për fat, le të themi sot jemi në një klim paqe, trashëguesi bjet jetë Malizia, po jo i temi i kësaj temi pjesë të diskutueshme të vijës kufitare midis tashmë Malizi dhe Shqipërisë. Por vije pa përcaktuar detare me Malezi, vije pa përcaktuar detare me Greqinë. Shelf kontinental, më fal, zonë ekonomike të pandarë me Italinë. Me Italinë. Megjithatë ne kemi një marrëveshje për vijën. Kemi shelfin, po jo zonën ekonomike. Jo zonën ekonomike. Ndërkohë, të paktën mua më rezulton që edhe vijën kufitare me Greqinë ne kemi ende le të themi të pa themi të jo të kontestuar, po nuk ka një marrëveshje. Janë përcaktuar kufitë në kombëtar, po kam përshtimin që Greqia ende nuk e një edhe vijën kufitare të Shqipërisë, përveç pa, formalisht, po flasë, nuk se ka pretendime, po formalisht nuk e një. Okej, sot jetojmë në një moment pasheje, por a duhen mbyllur këto hesapet të shkuarës, kapiten? Këto duhet, sepse dhe pse? Që të ndash kufit është një lloj si të legitimosh pronën tënde. Asnjë kompani nuk futet për të bërë kërkime, apo eksplorime, apo përburime atje, për aq kohë sa ekziston kundërshti. Unë mund të japë rastin e vitit 2015, kur një kompani greke, Greqia kontraktoi një kompani norvegjeze për të bërë kërkime dhe në zonën e kontestuar, dhe mbas një note verbale të ministrisë së jashtme, kompania norvegjeze u largua sepse u troi sepse nuk mund të hyjë. Dhe kjo gjë të jep atë që ti legjitimon hapësirën tënde detare. E para dhe e dyta, ndan kufit në mënyrë të përcaktuar duke shmangur dhe konfliktet e mundshme që mund të lindin në det, por rasti Greqisë është një rast tipik sepse në fakt ka shumë ide, por ne kemi me Greqinë, ne nuk kemi kufi. Kemi vetëm 500 metër kufi në gjuhën e Fteljas, kurse pjesa tjetër nuk ekziston protokoll dhe me Greqinë ka një protokoll. Qofse me Jugosllavinë është 27-ën, me Greqinë është 26-ën dhe ai ka ndarë vetëm 500 metra në gjuhën e Fteljas. Por qyteti shqiptar duhet u futet këtyre historive, sepse unë mund të them vetëm kaq. Përveç Greqisë dhe Malizi ka 10 vjet që kërkon të bëj delimitimin e kufit detar dhe nuk është marrë seriozisht deri tani. Duhet të merren seriozisht të gjithë këto probleme. Është në interes të Shqipërisë të delimitoj të gjitha hapësirat detare, legjitimon hapësirat e saj detare, por duke legjitimuar, legjitimon burimet në detare, apo dhe ato që janë detare. Dhe për të vënë fakt, ka dhe një shembull modern, se si këto lloj temi paqartësisht mund sjellin në situata thuajse konfliktuale, që është rasti Kroacisë me Slovenin, që ata e bëhet për një rrip të vogël detar, ose rasti në Itali Kroaci, rasti rasti në Turqi Greqi në detar. Turqi Greqi patjetër sepse janë në mesdhenë. Po le të themi midis dy vendeve që janë temi aleate të dy anëtarëve të NATO-s, të dy anëtarëve të BE-s, të dy le të themi që i përkasin botës perëndimore. E prap kur vjen puna për një rrip toke në zonë bregdetare, ato vazhdojnë, ka një retorik të ashtu. Ka 30 vjetë që nuk përnda i ndotë gjiun e Piranit. Ka 30 vjetë. Dhe në fakt, ky rasti, temi i joni, i 1975, për cilën shumë pak është folur, spaku në këtë sensi po e diskutojmë ne, është ajo që ta t'ju, shtetit duhet i përcaktoj kufit e vetë, sepse të përcaktoj në farë mënyrë edhe temi teritorin tonë, ato që na përket neve, ato që duket, po si që thati u me drejtë ato që është poshtë tokës apo poshtë detit dhe ato që nuk duket. Sepse hapësirë, përcaktimi hapësirë e detare, ti përcakton në sipërfaqe, por në fakt, kjo të jetë si pas konventës në thellësi tokës është, pra, përcakton... Mos arrem në sipër, në aerin. Sepse dhe aeri sot paguhet, pra, është 22 km afërsisht, 24 km apo 30, varet sa është e shpallë shteti lartësin hapësirës aerore, dhe plus thellësia në thellësi, pra kjo vi në sipërfaqe e detit përcakton të gjithë hapësirën nën detare dhe mbi detare
të shtetë. Pa dushim dhe përsakton e pasurit, jo dhe ti brezi që rësot, bëte brezave që vindë. Prandaj, do ka nevoj për që shteti shqiptar të i futet këtyre historive dhe duhet që të qojnë deri në fund, është koha që mund të zgjidhet. Artur Mërsollari, faleminderit. Janë histori si puna e Fran Ivanajit, i cili pikërisht këtë lloj pakujdesie të shtetit shqiptar të asaj kohe dhe të sigurisht reagimit agresiv të palës tjetër përballë të Jugosllavëve e pagoi me jetën e tij. Kjo ishte historia që ju sollëm përmes reportazhit përgatitur nga gazetari Fernandi Vishi dhe përmes kësaj bisede interesante me zotin Mërsollari këtu në Real Story sonte. Shihemi sërish së shpejti nga unë Sokol Balla, natë mirë.